Këtë të martësh zhvilluar një tjetër protest për para bashkisë e Tiranës. Disa prej protestuesve kanë hedhur molotov, kapsola e tymuese në drejtim të godinës, po ashtu në drejtim të bashkisë janë hedhur dhe vezë e sende të tjera. Disa prej protestuesve nga ana tjetër hoqën rrethimin metalik të vendosur nga forcat e policisë. Kjo është protesta e disajt që zhvillohet për para bashkisë e Tiranës. Ato janë thirrur nga përfaqësuesit e Aleancës për Teatrin dhe opozita duke kërkuar dorëheqjen e kryebashkiakut Erjon Veliaj. Kjo për shkak se disa nga ish-drejtorët e bashkisë së Tiranës janë vënë në pranga në ndyshimet e korrupsionit dhe pastrimit të parave. Qytetarët kanë protestuar me pankarta në duar me fytyrën e Veliajt dhe mbishkrimin mjaft i jep dorëheqjen. Përshëndetje për zemër për gjithë ju që në protestën e gjashtë keni ardhur sërish sot për të ngritur zërin për të protestuar kundër hajdutit më të madh që ka prodhuar ndonjëherë ky vend dhe ky qytet, që e ka një emër dhe quhet Erjon Veliaj. Kundër një hajduti i cili sot njihet nga gjithë shqiptarët si kreu i bandës 5T dhe pronar faktik i zeratorit të Tiranës. Kundër një faktik i cili do të marrë mend si i vetëm kryetar bashkive, i cili uri policinë e shtetit për të ndoshur vetën e tij. Një hajduti i cili do të shmohet në librat më zitë kujtimeve shqiptarve si një bandit ordiner që shpërdorojnë tasat i qytetit ti. Prekosh, jemi këtu dhe do të jemi këtu, sepse jemi njerëz të lirë, ndryshe, nga çfar me ndonë, kryteri i bashkisë që i detyron këta qytetarë, që i thonë dajë këti mafiozi, këti kriminelli, këti krye hajduti, i cili prekosh duhet i ishte prapa hekura. Ne protestojmë sot në emër të mira e mira qytetarëve, të cilët çdo ditë vuajnë prokurorizin e tyre, pasojat e këtij qeverisjes, të këtij modeli që është kryer në simbol të korrupsionit dhe të krimit të organizuar në të gjithë Europën. Jemi këtu për të shliruar bashkinë e Tiranës nga kthetrat e krimit të organizuar, nga mafia e inceneratorëve, e cila sot nuk jep vetëm para tuaja, por edhe të ardhmen e këtij qyteti. Protestuesit përpara bashkisë së Tiranës janë përplasur me policinë, pasi kanë tentuar që të heqin gardin metalik të vendosur përpara bashkisë. Kjo protest ishte paralajmëruar edhe nga policia, e cila ka marrë masat për mbarëvajtjen e tubimit.